Ocan! Oh my god! Po qa novi? Unë e gjitha shtu. Aftop, be? Kamera! Nuk mi afton! Aha, de? Ku mi ditë se e vogë. O ku ku më fal? Nuk mi afton, një unoz. Oh, Heino. Po dilda ma, ha kuku, lujda. Wow, e a thot në bark mishtine kuku. Hajna, o hajna, do me provu më re. Në të vujnë. O hajnë, pritë rre mu... Në karika. O hajna, nuk e ki shkafësi në duhur. Do të më shtru. A do me i pëtu dhe më rre murë të cilë për bjemë pinati. O jo, o jo. Ski force, jo. Ski force, je shumë më ujë. Oj. Ja, be, gjina, për shumë e shtim burga i. Dje shumë weak, o hajnë, si ku më qonë të gjujt Eli. Gjun hajnë si më qonë të gjujt Eli. O hajnë dhe dhe ma. Like a little girl, like a little girl. Jepi, jepi, bjeri ma fort. Ma fort. Ma fort. Fort, fort. Ma fort. O këllë, që kam vendon mu, o këllë? Mas i gjithësit nga kamera. Në të eke, më rëllë, po lujti. U ke mitë. Në zërë ma o, kënë kolegë. Jo, unë e s'kam lujtë. Oh. Oh. Po si se ndrove e këtë maskën e bërë, vje hajnë me maskë rozë, si se vjetë turë për bërë. Hajnë me maskë rozë, era pa që shohë për bërë. Ve e jertë zezë për bërë. Hajnë.
Hiç.